të zubin potokut edhe kjo është bërë ditur prej Ministrit Financave Kuran Murati, cili shoqëruar bashkë edhe me Ministrin për këthem dhe komunitetin Nena Drashe, që kanë qëndruar për vizit në komunën e Leposaviqit, ku aty kanë zhvilluar edhe një takim me kryetarin e kësaj komune Lulzim Etemin. Për të përkrahur punësimin e qytetarëve në këto komuna, Ministria ka në plan që të subvencionoj 70% të pagës bruto për 6 muaj me radhë deri në maksimum prej 350 euro. Për të përfituar nga kjo mas, pun kërkuesi duhet t'jenë regjistruar si të tillë në zyrën e punësimin komunën e tyre për katse, t'jenë mbi moshën 18 vjetë si dhe t'jenë banor në njërën prej komunave veriore. Nërsa pun dënëse, gjithashtu duhet t'jenë me bazë në njërën nga komunat veriore si dhe t'jenë duke funksionuar në mënyrë të rregullt, ashtu si që parashjet me ligjet e Kosovës. Për punësimin base, por për sigurinë me